Në një raport dërguar presidenti Donald Trump në qershor, zyra e prokurorit të posaçëm rekomandonte që zonja Conway të pushohej nga puna, si rezultat i disa shkeljeve të ligjit federal që i ndalojnë punonjësit e qeverisë që të angazhohen në aktivitete partijake. Ligjvendësi demokrat Elijah Cummings thotë se zonja Conway shkeli ligjin në shumë raste, duke përfshirë dhe promovimin e produkteve të modës të kompanisë së vajzës së presidentit Ivanka Trump gjatë një interviste për kanalin televiziv Fox News. The White House sent a letter to the committee claiming that Ms. Conway is quote. Shtëpia Bardhi dërgoi një letër komisionit ku thuaj dhe citoj: Zonja Conway ka imunitet absolut ndaj kërkesës për të dëshmuar në Kongres, thjesht sepse punon në shtëpinë e Bardhi. Ky është një pretendim tërësisht i pabazë. Komisioni ynë ka dëgjuar dëshmi nga shumë zyrtarë të shtëpisë së Bardhi nën administrata demokrate dhe republikane. Seanca e SNS ishte përpjekja e dytë brenda 3 javësh e komisionit për të marrë dëshmi nga zonja Conway. Ligjvendësi Cummings tha se nëse ajo nuk e rishqyrton vendimin për të mos dëshmuar, komisioni do të mbledhet me 25 korrik për ta mbajtur atë përgjegjëse për mos respektim të kërkesës.